Mi mbrëma mi të një të YouTube-it, sot për ju të regoj një fustan tjetër për plajsh, të cilën e kam bërë në kutia, si që bërë dhe fustan e panë, që ose i këtë njëmë kur në kanalin e YouTube-it Luisa Dori, ishte një fustan me njërë lule shege, edhe isha bërë me një zemër për para. Kjo është një njërë rozë, ose pink, nuk e di, besoj se rozë është, edhe këtë për bërë një fustan plajshi, për një vajzë në 8 vjeqe. Këte kam përmbesën time, cila që atë era, me që i ka qep macet, unë i kam bërë një macet këtu. Që se shikoni, ja kam bërë këtu për para. Fustanet e plajit, gjithmonë niste këte nga lartë, edhe vinë këtu poshtë, edhe unë i kam niste këtu lartë, edhe po vinë këtu poshtë, edhe po e bëj vetën e kutia, i po i bëjmë e kutia rrumbullake. Këto që e në kutia rrumbullake, po e punem e grep dysh, kjo është fje elastike, janë fje që përdojnë për robat e banjës, se e në kutia rrumbullake, sepse nuk e fusë këtu, të këmba, po e fusë këtu në mes të kutis, dhe që e në kutia rrumbullake. Kam bërë dy zinxhirë, këto bëhen me supe, si shto shumë pra që bënim trikote me supe të rëna, në që se keni dëshirë, mund t'i kapni këtu në mes, si një fjongo, edhe i linë këto të gjëra. Gjithmonë, dhe të njësit që ke gjërë, të vinë nga supi në supë, dhe të bjerë pak poshtë, vygjysh poshtë supi, dhe mund t'jetë që këme gjatë. Ose mund t'i bëni edhe me rrypa, në formë kanatjere. Që ose ka një kanatjere që nuk i vishni, mund t'a mërë një masë me antë kanatjereve dhe formën. Ndërsa këto që unë i bëjt drejt, nuk ka nevoj për matje, vetëm në që ose porosisin, dhe të masni supin nga mbrapa. Nga majë supit të këmajë supit tjetër. Që se pjesa e mbrapë që gjithmonë është me i gjërë. Unë punë e me, ja kam të rëgojë atë njërtia, punë e me këtë rokelet. Kjo është fi elastike që la përdojë për obat e banjës. Një që më të provi, thash po bëj fustanet e lajit për si vjetë. Që se një kejnë ndjekur atë fustanin dhe më ka darë qëmi bukur. Këto mund t'i bëjnë dhe fillestarët, vetëm e kutia, mund t'i bëjnë dhe kutia dhe mbushje, nuk është e thëmë vetëm e kutia, mund t'i bëjnë njërish me kutia, njërish me mbushje, ose kuti mbushje. Me gjithë që duke punuar tani, thashe o të regoja dhe juve. Një fustan plajji, me një matëse për para. Mund të bëni çdo lloj figure të cilat ato të ju pëlqejnë. E që mbesa ka matëse në shtëpi, edhe kishe qep një matëse. Po dalin shumë të bukra.
I sugjeroj që çdo person ose çdo njeri, edhe nëse nuk di grep, të marrë guximin ta mësoj, sepse grepi është një punë shumë e bukur, është një punë që duhet mësuar si çdo punë tjetër. Edhe grepi ka bukurinë e vet. Prandaj çdo person duhet të mësoj çdo lloj pune që i del përpara. Duke hyrë këtu dhe të gjitha punët e dorës, me grep, me shtiza, me peshtiza, me dyshtiza, me sovajk. Sot të mësoj të gjitha. Edhe kjo është një punë si gjithë punët e tyre. Sot ka ardhë koha e punës së dorës, me të qepur dhe me të punuar me grep. Unë në fillim kam qepur dhe fustane për vetën time, i kam qepur kështu drejt, por tash nuk kam kohë sepse i kam kushtuar grepit më shumë vëmendje dhe sovajkës. Edhe shtizave sidomos. Punimet me 5 shtiza dhe punimi me 2 shtiza, të cilën e përdor për bërë triko për bebe. Këtë radhë në gushti shtatori kam një atër porosi për triko me bebe. Kush është interesuar se sa bëjnë, të lërë koment në kanalin tik të YouTube-it. Atëherë, këto kutia trumbullake, kur i bëjmë, në një krah bëhen dy, bëhet kutia, bëhet dhe një mbushje këtu në anë, dhe pastaj bëhen 4 zinxhir dhe bëhet kutia, që të na vi kjo kështu drejt, që mos të ngatrojni, që? Tani unë këtu bëra kutin, bëra dhe një mbushje, tani që kthehem, bëj kutin. Mos harroni ta mos e fusni këtu, nëse ju do ta fusni këtu, do vi të kjo zgjeruar kjo. Prandaj bëhet një rresh bëhet mbushja këtu, dy mbushje, një rresh bëhet vetëm kutia. Edhe kështu vazhdojmë deri në fund edhe krau tjetër, po e njëjta gjë bëhet. Ja, unë tani do vi duke u shtuar. Tani që mos e kam shtuar në fillim, kam shtuar një rresht. Tani që mos të na prishet kjo ansorja këtu, unë mbushë ti mbëj në këto dy vendet këtu. Që këto vizën këtu ta kem drejt. Tani unë këto kam shtuar dy herë dhe shkuar se e kam marrë këto formë kështu. Vjen si formë kove. Kjo është edhe video fraj që doja t'ju tregoja juve që jam duke bërë një fustan me një mace këtu. Kur ta mbaroj këtu, pastaj do t'i bëj një fjongo për parë, këtu te koka, e cila të dallohet. Syt këtu, do t'ja bëj të zeza, do t'ja mbush me mbushje, do t'i bëj një ruas. Mirë pafshim dhe mirë dëgjofshim në video të tjera të radhës me modele të tjera të bukura dhe të leta.